Kreu i qeverisë Edi Rama zhvilloi në Vlorë një takim me administratën tatimore, autoritetin kombëtar të ushqimit, Inspektoriatin e Punës dhe Inspektoriatin Shëndetësor, gjatë së cilit kërkoi angazhim maksimal në operacionin kundër informalitetit. Ky është një revolucion ekonomik. Dhënia e kujdo atë që i takon. Çdo qindar që i takon qytetarëve në formë investimesh, ulje taksash dhe shërbimesh më të mira, do të shkojë në arkën e shtetit. Kush del ndesh dhe kush i bëhet pengesë këtij procesi historik, do të marrë ndëshkimin që parashikon ligji. Pas takimit, kryeministri zgjodhi të ecë në këmbë për të inspektuar supermarketin më të afërt. Sipas drejtores së tatimeve në Vlorë, Pranvera Resulaj, aktualisht në terren janë 44 grupe që po verifikojnë ligjshmërinë e bizneseve. Janë rreth 44 grupe në terren, të cilët do të jenë në bashkëpunim me AKU-n dhe Inspektoriatin e Punës, Qytetit Publik gjithashtu, të cilat janë për shkak të edhe përbërjes që ato kanë, do të kenë kontroll të gjithë procedurat që ndjek një biznes. Vlora renditet ndër qytetet me një shkallë të lartë të informalitetit, madje pa kohë më parë një fushatë e tatimorëve gjobiti mjaft biznese me një vlerë mbi 100 milion lek.